Fort i nderuar kryetar I Komunitetit Mysliman Shqiptar, I nderuar drejtor I Medresesë Tiranës, fort nderuar mëftinj dhe klerik, të nderuar miq. Çdo individ I angazhuar në jetën publike do të ketë parasysh dy gur kilometrik në përditshmërinë e tij, për kufizuar tash 1000 vjet më parë nga Ibn Sina Avicena, ironinë e limiteve dhe kotësinë e stërmundimit. E konsideroj këtë paralajmërim të njërës prej mendjeve më të shkëlqyera civilizimit islam, Sheh El Reisit, princit të urdhëve, siç e ka quajtur tradita, si një sfidë të përhershme, më shumë se sa si një ftesë për të hequr dorë në kontekste që ngrenë pikpyetje. Shqetësimit të shurdhët të disave lidhur me pjesëmarrjen e kryeministrit në ceremoni që fokusohen mbi elementin fetar në Shqipëri mund t'i përgjigjesh shumë lehtë duke e rreshtur këtë pjesëmarrje. Një laicitet I përgjumur mbi dafinat moçme dhe të zverdhura do t'i zinte kështu vendin ndërgjegjësimit të domosdoshëm mbi një urgjencë të kohës sonë. Përballje së çiltër dhe të përhershme midis dy udhëfysëve të një shoqërie demokratike, e përsisë dhe panshmërisë së shtetit dhe lirisë së garantuar të ndërgjegjes dhe të shprehjes. Liria e ndërgjegjes dhe shprehjes, e cila në Kushtetutën Amerikane të 1776 dhe në Deklaratën Franceze të Drejtat Njeriut dhe të Qytetarit të 1789 përbëjnë rrënjët e nocionit të drejtave të gjithë secilit. Mbeten dhe sot e gjithë ditën vreshta më e frytshme e lirisë së besimit. Etrit e shtetit pavarur shqiptar, të mbrojtur me ideale filozofike liberale, pa tjetërsuar përkatësitë e tyre fetare, ishin të bindur për domosdoshmërinë e ndërthurjes së promovimit të lirisë fetare me garancinë institucionale të bashkëpunimit mes një shteti unitar të përkujdesur, por të paanshëm dhe një bashkësie fetare të larmishme dhe të përgjegjshme. Laiciteti I shëndetshëm nënkupton ndarjen mes shtetit dhe bashkësisë fetare, por edhe sinergjinë e vizionit për mbarvajtjen e interesave të epërm të shoqërisë dhe të kombit. Nuk është rastësi që në 1912 në nështysën e Ismail Qemal Vlorës, laik dhe liberal, në krye të pleqësisë, Shqipërim I bukur I termit Senat, u vendos ai intelektuali rrufeshëm që ishte Haxhi Vebi Dibra, I cili në mars të 1924 do të inauguronte edhe Medresejën e Tiranës. Aso kohë I parlindur I komunitet fetar plotësisht shqiptar, që në mars 1923 kishte vetvendosur emancipimin nga një kalifat I diskutueshëm nga vetë urtësia e teologëve dhe I përmbysur nga rreptësia e historisë, u gjend përpara vështirësive administrative për të siguruar ecurinë dhe mbarvajtjen e tij dhe përcjelljen e mesazhit të tij nëpërmjet institucioneve të edukimit. Në këto kushte, edhe pse tërësisht laik, dhe ndoshta sepse pikërisht tërësisht laik, u shfaq garant dhe I përkujdesur shteti shqiptar. Medreseja e Tiranës u çel në zbatim të programit të Kongresit parë musliman shqiptar, por me I vendim të qeverisë shqiptare, e cila atë botë në emër të laicitetit mbante fort monopolin e arsimit. Është në nderin e shtetit shqiptar që mbarvajtja e lirisë besimit në degëzimin e saj edukativ u garantua edhe në kohërat turbullta. Në mars të 1924, kur nuk kishte, për arsye krize politike, kabinet qeveritar, por vetëm një bashkërendim drejtorisht teknike, duke siguruar hapjen e një medreseje qendrore. Këtë medrese, neli 60 I statuteve të Komunitetit Mysliman Shqiptar, e përkufizonte jo vetëm si një institucion fetar, por dhe si një institucion arsimor kombëtar, në cilin do të mbështetronte gjuha shqipe, trupa pedagogjike shqiptare,
dhe një program i përpunuar me teolog përparimtar thjesht shqiptar. Shteti shqiptar ishte po ashtu pragmatik dhe i vetëdijshëm që në një kohë kur Tirana kryeqytet nuk kishte ende as gjimnaz, por vetëm një shkollë mesme teknike, një medrese qendrore ishte, edhe pse përkohësisht, një shërbim publik që meritonte për kujdesjen e paanshme të autoritetit qeverisës. Historia vërtetoi në fakt dhe vërtetoi shpejt që Medreseja e Tiranës e kreu në një hapësirë kohore të shkurtër brenda specifikës vet misionin shoqëror dhe kombëtar që i ishte mirëbesuar. Për këtë arsye, gjejmë në gojën e politikanit dhe intelektualit Medi Frashëri, kryetari i Këshillit Shtetit dhe kryeministër i më pastajm, i cili jo rrallëherë, ju e dini më mirë, ka qenë i ashpër dhe ekzigjent me komunitetin tuaj, këto fjalë domethënëse gjatë Kongresit 3 të muslimanëve shqiptar në vitin 1929. Çelja e Medresesë Tiranës qenjë sqariq për tërë botën islame shqiptare. Përparimi i vrutshëm për ne shqiptarët është një nevojë e jetës. Medreset duhet konfirmohen me frymën e shekullit brenda të cilit jetojnë. E pra, sot këto fjalë jehojnë në aktualitetin e tyre edhe pse jetojnë në një shekull të ri. Të dashur miq, si kryeministri i Shqipërisë, unë ndodhem këtu jo për hir apo për ironi për kufizimeve të laicitetit, as për të stërmunduar në përpjekje për mirëmbajtjen dhe mirëvetimin e ekuilibrit fetar që në fakt në Shqipëri është i sprovuar, është i mikluar dhe është i lakmuar. Po ndodhem këtu si pasrendës i autoritetit republikan që kujdes të firmoste aktin e lindjes një institucioni fetar por edhe edukativ, ku mësuan dhe performuan dijen e tyre personalitetet shquara si Hafiz Ali Korça, Hoxh Kadri Prishtrina, Haxhi Ali Derhemi, Hafiz Ali Podgorica, Ferit Vokopola, firmtar i Deklaratës Pavarësisë, Sheh Ibrahim Karbunara, Vexhi Buaraja, njohësi i rrallë i osmanishtes, për të mos harruar dhe Haxhi Hafiz Sabri Koçin, rimëkëmësin e Komunitetit Mysliman pas rënies së diktaturës komuniste. Jam gjithashtu këtu për të rikujtuar dhe për ligjur në emër të të njëjtit shtet shqiptar mesazhin që citova më lart të vitit 1929. Medreset, lypset konfirmohen në frymën e shekullit në cilin jetojnë. Në kundërshtim me çu mendua nga shumë filozof entuziast, edhe pse shpeshherë shumë të kthjellët, sot nuk duket se ideja e hyjit të ketë vdekur, as që fet t'jenë duke shkuar drejt fundit. Përkundrazi, ato madje u rikthyen fuqishëm, edhe një vend si Shqipëria, e cila nekrologjinë e Zotit e shpalli edhe në pushtetut për disa dekada. Emergjenca e kohës nuk është pra shpëtimi i fesë, apo nderit Zotit, në thonjza, si shprehen disa fanatik dritë shkurtër. Aktualiteti dëshmon në të kundërt se si emergjencë për të gjithë, besimtar dhe jo besimtar, shfaqet sot gjithë ditën më fort se asnjëherë tjetër nevoja e shpëtimit të civilizimit, e shpëtimit të kulturës, e shpëtimit të qytetarisë. Dhe pa asnjë dyshim brenda kësaj nevoje për shpëtim, feja është një tharm i pazëvendësueshëm. Çfarë mund të ketë përbashkët midis barbarëve të një pseudo kalifati islamik që rënojnë me një zell të përbindshëm dëshmitë e përbotshme dhe të përbashkëta të qytetërimit antik lindor, i cili mëkoi me shekuj nga Mesopotamia në Stamboll, qytetërimet e një pasnjëshme islame të Persisë, Arabisë, Turqisë dhe gjithë mozaikut lidhjes mesme dhe muslimanëve danezë që rrethojnë si një mburojë njerëzore sinagogat e Kopenhagenit, apo muslimanëve shqiptarë që aty ku ndërtojnë një xhami japin nga vetja për të restauruar një kishë.
Çfarë ngjashmërie mund të ketë midis të vrerosurish dhe të helmuarish, që veten e mbajnë si të krishterë integral, cilët përdosin varreza muslimane apo xhamin e Europë dhe pasrendësve të vërtet të atij pape Shën Gregorit Madh, i cili qysh në shekullin e 7 urdhëronte të krishterët e Sicilisë të rindërtonin nga themelet një sinagogë të rënuar nga fanatik dhe zelltar në emër të Krishtit. E madhe është, të dashur miq, sprova me të cilën institucioni juaj civilizues duhet përballet në epokën tonë. Një besimtar i mirë nuk mjafton. Një nxënës i mirë është prap një arritje gjysmake. Çka duhet arritur është një qytetar i lirë, i ndërgjegjshëm dhe i përgjegjshëm. Domosdoshmërisht një qytetar i mirë me pasion i orientuar drejt dijes, urtësisë dhe përgjegjshmërisë. Ashik i krijuesit, pse jo, por dhe më fort i kulturës dhe i respektit për civilizimet. Ky mision që e tashmja e ngatruar, javëbar islamit të ndriçuar dhe muslimanëve të ndritur dhe ditur, është dhe më tepër mision historik dhe lavdia e përveçme për cilën kjo medrese dhe medreset e tjera të Shqipërisë duhet të aspirojnë me përdëllim dhe me zjarrin e zemrës, dhe për këto aspirata meritojnë respektin e përullur, jo vetëm të këtij komuniteti, por të gjithë bashkësisë shqiptare, pa dallime fetare, bashkësisë së besimtarëve apo të jo besimtarëve. Gjatë rrugtimit tuaj në përmbushjen e këtij misioni, për cilin jemi të sigurt, brezat do të na kërkojnë llogari, shteti shqiptar duhet dhe do ta luajë të gjithë rolin e tij. Për kujdesje dhe asnjëherë tutel, vëmendje dhe dijes kurdohershme institucionale, po kurse si indiferencë apo vesh shurdhët. Dhe aq më pak pastaj loj me shumë porta. Në krijimin e njeriu të ri, ideologji fetare dhe ideologji fanatike dhe përjashtuese politike kanë qenë shpesh bashkëautor në krim. Ndërsa në krijimin e qytetarisë të mirëfillt, besimet, institucionet e besimeve dhe shteti demokratik si i tërë janë detyrimisht dhe pasgjithshmërisht partner strategjik. Shkrimtari i madh agnostik francez André Malraux na ka lënë trashëgim një profeci, e cila në kontekstin aktual shfaqet e mbarsur edhe me një dozë ankthi. Shekulli i 21, thot André Malraux, do të jetë fetar ose nuk do jetë fare. Prandaj stërmundohemi, të nderuar miq, shumë nderuar klerik apo besimtar thjesht, nxënës dhe njerëz ditur, që mbi profecit të ndërtojmë një shekull qytetarie dhe urtësie. Kjo është sfida juaj. Kjo është dhe sfida e atyre që e themeluan këtë medrese që sot ne e kremtojmë, por padyshim kjo është edhe sfida jonë. E të gjithë bashku, si njerëz, si qytetarë të kësaj kohe dhe si shqiptarë të mirë. Faleminderit dhe respekt.